Derisa organizatat e luftës janë marrë me organizimin e protestës, Partia Demokratike e Kosovës ka mbledhur grupin e vet parlamentar. Burimin nga kjo parti, të cilat kanë qenë pjesë të takimit, kanë bërë të ditur se deputetëve u është kërkuar që të mos largohen nga Kosova, në mënyrë që do jenë të pranishëm për votimin e amandamentit kushtetues dhe ligjit për dhomat e veçanta të gjykatës speciale. Në kusht të anonimitetit, një deputet ka thënë se në takim është përmendur edhe mundësia e dorëzimit të dokumenteve të udhëtimit për të siguruar praninë në seancë. Tribuna Channel ka bërë përpjekje që të marrë një qëndrim zyrtar nga PDK-ja, por askush nuk ka pranuar të flasë për këtë çështje.